E dona, më më hodhi uj, fëtyr. Njive madrët e... Ashtu, e dona, ka raste që e skalon keq fare, por e bën dhe për show. E di, e ka këtë për ashtu, e dona do show. Do show, mërë vla, si me ta thënë ndy. Unë nuk i flasë, e dona flet. Po po, njive në ka folat. Unë nuk i flasë, e dona vjen për qafone të puthë. Dhe unë ja kuptoj ku është pjesë e shohët, ja kuptoj ku është pjesë e dona reale. Po, për shembull te dona e kuptoj. Kam rejt këtë pjesë, apo dhe s'mojna e dina që e ko për show. E dina po, dhe punë që e ko për show. Por edhe show. Që e skalon, do me thënë, vetëm ka që jepi. Jo, e skalon. Dhe, do me thënë që te mua beti i kaderit që ka debatu fort, që dolem pamjet, e dona nuk është më si që ka qënë fillim. A kupton? Jo, ta nuk, për Nissan Logan, bravo, të po, për e madhe. I ikën truri fare. Prandaj po them, nuk është më si që ka qënë më e kontrolushme në disa gjëra. Më kupton që i merte më me qëtësi. Ta njësë, po më banë më. Ta një edhe në përgjësi janë, Sara. Tash mu e fundit në përgjësi janë, tash bëshme në zipresi se kanë qëtë edhe me najtë, edhe mos smojnë me duru. Edhe dojnë me najtë, anë veç shpërthejnë ma shumë. Përgjësi janë përshë? I kam vërë për të gjë. Se ma herët për shambull mi thonë Linda së shtu dishka. Okej, okay, ka thonë a i sanë për sështë ja ka një se janë jo, tani një... Linda ka fillu me shpat. Po. Lume ka fillu. Keq fare. Ka deri është tërhequr për shambull dhe rëzbut. Po. Tik e njës tani. Unë e kam zbut. Po. Dosht, se... Kam zbut. Jam unë tani. Jam unë si njetën e jashtëme. Në di. Po s'dele, nuk dele edhe shumë. Do vazhdoj praple. Do vazhdoj se... Kam plan diçka tjetër. Kam plan diçka pak më të rëndë për ta. Vetëm po shoh se ku duan me arrit tani. Sot për shembull për vëmendje maksimale, na shohin kaq u lërasim më tepër. I përfshir, do të thënë kam përfshir çdo gjë sot. Në shtrinë, e kupton? Kam përfshir çdo gjë. Jo mua betet, jo te patet, jo ti më ke thënë kështu, jo ti ke qenë ka që pa aft, apo ta të një lojtarë. Po e pash. E pash. Kur s'të përqenë një gjë, do t'a thosh më. Se nuk ka në gjë. Se me pas nevoj me pytë, për shumë dhe mirdonin për një vërtetumë, a qatë sana, po kuptar. Po, as kjo, më s'më përqenë. Pse? Unë nuk e po ta me mirdonin. Unë i thash mirdonit. Se ka një hash, po pibje situata që nga. Po, që ata i thash edhe unë mirdonit. Se nuk e po ta me mirdonit. Ata i thash nuk ta kanë me të keqe.